Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se erdhët në Klik, emisionin debatues në Radio Televizionin 21. Sot është hap panairi i librit edicioni i 20, edhe është rasti mirë të flitet për atë se çka botojmë dhe çka lexojmë dhe temat që ndërlidhen në fakt me interesin që e kemi për librin, çfarë tipi i librit na intereson, çfarë tipi i letërsisë, nëse merremi me letërsi apo me fusha tjera të veprimtarisë botuese në përgjithësi. Këto dhe tema tjera do t'i diskutoj me mysafirët në studio, do të prezentoj në të majtën time fillimisht Abdullah Zenelin botues, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Në djathtën time përballë ti, fillimisht Ilire Zajmi Rugo, përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Dhe Albatros Rezhej, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë mama. Në vazhdim do të ndjekim historinë hyrëse që në fakt është materiali përgatitur për edicionet informative, ka të bëjë me përshkrimin e ceremonisë së hapjes panairit të librit, për t'ju kthyer më pas debatit në studio që nga panairi e tutje. Për herë të parë në Prishtinë, panairi i librit u organizua menjëherë pas luftës në vitin 1999. Atë bot me kushte të vështira të organizimit, por edhe me stenda të papërshtatshme e me libra që ishin punuar thjesht. Këto i përmendi organizatori i panairit të librit, kryetari i shoqatës së botuesve Daut Demaku. Por, siç tha ai në hapjet e edicionit të vitit 2018, kishin në mendje idealin e rilindasve. Por e kishim idealin e lartë që po rrim të zbatojmë amanetin e maltës të gjyshve tonë, të atyre rilindasve të pavdekshëm që na thanë, shpirti i kombit ndërtohet me dije. Nikoqiri i ngjarjes Daut Demaku theksoi se për këto 20 vjet janë shënuar zhvillime të cilat janë reflektuar edhe në cilësinë e librave që janë pjesë e këtij panairi. Kemi arritur që të kemi të pranishëm të gjithë kolesh të mendimit botror, po dhe kombëtar, të gjitha kompletit dhe titujt më të mirë të librave. Jo vetëm që i kemi të gjithë, por i kemi me teknikat më të avancuara në industrinë e librit, i kemi përkthimet më të mira të mundshme që mund sigurohen në tregun tonë. Kryeministri Haradinaj, që foli në hapjet e panairit të librit Prishtina 2018, pati një kërkesë dhe një premtim. Kërkoi që të ketë më shumë shkrime e premtoi ndihmë për librin. Qeveria e vendit jemi pra të vendosëm që të përkrahim botimin, shpërndarjen e librit dhe këte me leqinat në taksha, pra me të vëshën në xherra edhe me zbatimin e ligjit që do ta garanton këte. Dikun nga shtatori beshoj do të jemi funksional. Tjetër poroshi që kam për ju sot për gjithë është për ata që shkruni se del në dritë. Shkruni, kanë shkru breza e breza, po ka arë koha një breze kanë zirë në dritë. Edicioni jubilar i këtij panairi u nderua edhe nga ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, Qemal Mingjozi, që numëroi arritjet ndër vite. U krenua me numrin në rritje të botuesve nga Shqipëria që po vinë në panairin e Prishtinës. Panairi i librit në Kosovë ka një veçori të jashtëzakonshme, sepse gjenezën e ka në ditët e luftës për liri, në ditët e luftës për pavarësi. Është panairi më simbolik, panairi që lindi nga kryja pushkës për të prur paqen. Një punë e madhe bëhet çdo vit për ta organizuar panairin e librit në Prishtinë. Këtë e tha kryetari i Prishtinës, Shpend Ahmeti, duke u njohur meritat organizatorëve të këtij panairi. Dhe e di çka bojnë tu trokit në çdo derë për me mbajt këtë panair gjallë dhe me ofru lexuesit një mundësi të jashtëzakonshme, domethënë që me i pa librat të cilët këta shkrimtari shkruajnë çdo vit për neve, dhe ajo nuk është punë e vogël. Në hapjet të panairit të librit Prishtina 2018, aktori e poeti Çun Lajçi recitoi një poezi të tij. Kur të kthehesh lumturimi, njëherë vjerun fjalën tënde, e pesho e numëro, e pasi tu besosh syve e veshve mirë, fol, se boll
në rrugë kthyme u bë. Panairi i librit Prishtina 2018 ekspozon mbi 1500 tituj të rinj nga rreth 100 botues, po kështu në këtë panair mund të gjenden më shumë se 5000 tituj të promovuar viteve të kaluara. Organizohen rreth 50 aktivitete të veçanta kushtuar shkrimtarëve, përfshirë përurime dhe debate. 5000 tituj për krahje morale kështu e figurave të larta politike. Çka në fakt e karakterizon panairin si vjet? Po sigurisht Prishtina si kryeqyteti një shteti që kremtoi 10 vjetorin e pavarësisë dënjon ta ketë një manifestim tillë kulmor që i kushtohet librit dhe me gjitha ato aktivitetet shoqëruese që ka një panair i mirëfillt të libri. Besoj që me vetë faktin që është i 20 me radhë dhe etja kualitative apo cilësore nga viti në vit kulmoi me një hapje, e mendoj, ishte spektakulare, e mirë, me praninë e personaliteteve të jetës tonë shtetërore politike, por edhe me aq shumë shkrimtar, përkthyes, po e veçanta janë vizitorët, sepse vizitorët tregojnë pjekurinë e një tradite dhe që e mirëpresin gjithmonë qershorin me një veprimtari të tillë. Sigurisht përvoja edhe organizatorit, përvoja e botuesve, vetë mënyra e kalimit nga një sistem dikur në një sistem krejt tjetër, në kuptimin e pluralizmit, tranzicionit, të ekonomisë të vogël, të konkurencës botuesve, të përpjekjes për të arritur të titujt, të autorët, të përkthyesit, ka kulmuar me këtë gjendje çfarë ishte sot. Unë ndjeva, ta thënë drejtën, i mallëngjyrë në kuptimin e mirë të fjalës, sepse nuk e prisja një nivel të tillë. Është edhe detyrim të ke fundit. Ja kemi detyrim lexuesi i Prishtinës ka dy barri ka pas vazhdimisht nga themelimi, nga panairi i parë deri sot. Ka mbështet botuesit vendor, por ka mbështet shumë edhe botuesit e Shqipërisë. Botuesit e Shqipërisë ka një treg shumë të mirë në Kosovë, që është e kundërta. Kosova nuk e ka hë për hë në Shqipëri, por ne në takon si një koqirë, në takon si komuniteti që njerëzve që merren me librin, që të bëhet diçka e mirë. Sigurisht nuk mungon përvoja, ne para 2 muaj kem qenë në Paris, Parisi dhe Prishtina si panaire nuk dallojnë kuptimin e pjesëmarrjes, sepse një qytet 15 milionësh natyrisht reflekton me 167.000 vizitorë të regjistruar kompjuterikisht, me bileta hyrjeje. Prishtina i ka dikur rreth 40.000 vizitorë, për numrin e banorëve, kohë banor i Kosovës apo Prishtinës me Parizin, nuk është statistike keqe. Jo, nuk është statistike keqe, në fakt kemi arsye të jemi optimist. Nuk ishit në hapje, megjithatë është një prej atyre ngjarjeve që në një mënyrë ose tjetër na detyron në thojza të flasim për librin, për atë që botojmë edhe për ata, edhe për trendet e botimeve në përgjithësi. Si e vlerësoni atë që pat në media kryesisht? Nuk jam nga ata shkrimtarë që shkojnë hapje zakonisht, po megjithatë u transmetuan në televizionet tona kombëtare, edhe pame dhe botuesi paka shumë për shkruajat. Në çdo vend të botës ku hapen panaire nderohen nga figurat të politikanëve, këtë rast ne kishim kryeministrin ton, po unë personalisht megjithatë jam idhëtare ndoshta që panairi i librit hape me një shkrimtar të madh. Kemi një shkrimtar nga Franca i cili vjen si vjet në panairin jubilar të 20-tin. Megjithatë, besoj që kjo është diçka formale fundja, sepse vetë vizitorët, vetë lexuesit, të cilët do të vinë këtë ditë, ndoshta do të jenë dëshpëria më e mirë sa do të jetë ky panair i suksesshëm. Sa i përket leximit, natyrisht është ngjarja më e madhe kulturore në Kosovë dhe ka pasur rritje në vazhdimsi, çdo panair që është organizuar, mendoj që ka shënuar rritjet vizitorëve dhe gjithashtu sepse mund të ketë vizitor, mirë po kjo nuk do të thotë që mund të ketë njëkohësisht edhe shitjet librave, sipas statistikave ka pasur edhe shitjet të librave, sepse dim që ofron edhe zbritje dhe ofron libra në pak, do të thënë ka variante të ndryshme, po gjithashtu edhe prej viti në vit ka risi, ka tituj të ri, ka vazhdimisht botime përmbajtësore, kështu që përgjithsisht e vlerësoj shumë pozitive. Ishën hapje dhe
E po edhe këtë pjesën, le themi, ceremoniale, por edhe atë për cilën u folë në kuptimin e vlerës vërtet, numrit të njerëzve cilë të vizitonin edhe kishin interes për librin si të duk si vjetë. Po, për njerëzit duhet të dënë kohë, sepse ata gjithë e dinë që sot ka qenë hapja edhe nuk duhet pritur që njerëzit vinë me njëherë. Panajiri vizatej ka 5 ditë. Po, për mua jenë 3 gjëra që duhet të thënë. E para, vrejet një ndryshim kualitativ për të mirë, të serioziteti në organizim, të fryma moderne që është shpreje në këtë panajirë 20 jubilar, vrejet energjia rinore, kapja trendit, shije do të thotë që shoqata botuzëve të Kosovës, cila është organizata umbrell që organizon panajirin, ka marrë nga përvojat në Paris, në Leipzig, në Frankfurt, shihet një evolim në përvojën organizative dhe në shihen mesazhin që dëshiron me dhënë si organizim, që nuk kisha me thonë është e njëjtë me Tiranën, ku pak a shumë e kemi të njëjtën gjë, është e etabluar, e vendosur dhe përsëritet prej vitit në vit, pak a shumë është e po e njëjta gjë, nuk ka një dallim që mund të thuash, ok, kjo është ndryshe për vitit kaluar. Në këtë vit, në panajirin jubilar vrejet, këtë flas në aspektin organizativ. E dyta ata janë ca gjëra që duhet të thonë, dhe ne patëm aty u nderuam prej figurave qendrore si të kryeqytetit ashtu dhe të shtetit tonë, por këtu është rast i mirë me thonë një fakt që është shumë i rëndësishëm. Ndoshta tani që është panajiri 20, 10 vite pas pavarësisë, ka kohë diskutojmë për të gjëra themelore, infrastruktura. Është paksa turp për Prishtinën, që mos kemi një infrastrukturë, është turp edhe për Kosovën, një infrastrukturë ku mund të bëhen të organizime pak më lirë, pak të ketë ajër më shumë, të ketë dritë më tepër. Nuk është që sikur të mos kishte një hapësinë, s'kishte me shpërthy kreativiteti i njerëzve që merren me organizime që dëshirojnë çdo ditë, çdo vit me pas diçka tjetër. Infrastruktura themelore, që kemi këto organizime, që nesër kur na vjen një mysafir, kolegja përmendit të kemi një mysafir nga Franca apo kudo, duhet me pas edhe ku ta çosh atë mysafir, ku shka të sheh. Kjo është infrastruktura, është themelore. Sot nuk kemi më në një pozitë që këtë faj më jalon dikuj tjetër, është momenti që ta themi Prishtina vuan për infrastrukturë, për organizime të tilla. Nuk është fjala vetëm për panajir të librit, flasim edhe për organizime të tjera. E treta, ka koha që ca gjëra të cilat janë domosdoshme të çështja e botimeve dhe librit kalojnë pi fjalëve në vepra. Do të thotë në sistemin komunist ne jemi rritur atë idenë kalonin nga fjalët në vepra, po aty ka me një pak filozofi konkrete ajo punë, pak a shumë premtimet, por libri është e vërtet trajtohet si veprimtari tregtare, botimi është veprimtari ekonomike, por nuk është një biznes me cilin njeriu bëhet shpifja asaj pune, ne jemi popull i vogël. Këto gjëra mund diskutohen me një kom ku ke 30-40 milion treg, por ne jemi treg i vogël edhe në këto rrethona të tilla botimin duhet me këto lehtësime që premtohen për vitin vit, ka koha të realizohen. Sepse është pak a shumë u bën një prallë me mret, edhe gjithmonë të shtyhen për një arsye, unë kuptoj nevojën që me tërheq taksa. Po taksat për libr që nxjerrën për librit të garantoj se sikur vjen Kosova në një pikë tillë që taksat e librit ndikojnë buxhetin tonë, ne e bëmi Zvicrën brenda 2 vjetësh, as diskutohet ai punë. Nëse ne lexojmë aq shumë, sa që të taksat të vëshëja, tatimin fitim, dogana, më thash, probleme tjera që janë, ato ka koha që përfundimisht këto të hesin. Edhe e treta, te fjala që e përmeni kryetari i komunës, ndoshta është në aspekt politik është korrekte me dhënë lëvdata, shkojnë, marrin çdo cent anë këndej. Por janë ca organizime që fillim të vitit duhet më trajtu me prioritet, si për anës institucionit qendror, ashtu edhe për kryeqytetit. Panajiri nuk i takon komunës Prishtinës, nuk i takon vetëm, domethënë, Kosovës, deshtëm, Prishtina është një metropol shqiptar. Edhe është një ngjarje që i bashkon shqiptar për kudo që të vinë. Edhe si e tillë kjo duhet më trajtu për aty në ngjarjeve që fillim të vitit në planifikim ta kemi panajirin, çka mund të bëjmë ne që kjo të shpërthej si një ngjarje. Sepse është letë me thonë shkruani dilin selamet, ose lexoni se bëhat mire, ose gjëra tjera, kretë në rregull, ato faleminderit për inkurajimin, por kjo është një realitet për brezat që po vinë, sepse ne po themi tric, po shprehen bukur,
po bëjnë gabime ndrej shkrim, po shprehen gabimisht, ato janë pasojat kësaj gjëje, edhe duhet me trajtu si prioritet. Libri nuk ka dekor, libri nuk ka diçka që ti del dhe bën një fotografi të bukur, një selfie, apo diçka të gjashme, është një pjesë esenciale e kulturës shpirtërore të njerëzit. Nuk po flas më për kulturën kreative, kulturën mendore, sepse i kemi te kalu ato, është kultura shpirtërore sot. Ajo vija që e bën dallimin, a do jemi robot, njerëz të vrazhd, njerëz të egër, njerëz që shajmë, njerëz që jemi vulgar, apo do jemi njerëz që tregojmë pak mirë kuptim, qëndron mu këtë pikë, a lexon a nuk lexon. Kjo është ajo vija mbrojtëse. Dhe po ndalim këtu se pak jam si që thonë, mund të vërejtë që jam pak i mlefosur në këtë pikë, po menoj që prej vitit në vit gjithmonë kemi folë fjallë të duna, po si vjetë, do shto është gjona mi thonë sa gjona konkret. Këte pak, që thëmë lejotë. Ju e dini, panajiri parë i librit që është majtë në nëntor të nëntës, faktikisht ka qenë panajiri kështu më mbreslënës. Pse? Ishte salla universale e Pallatit Rinis, ajo u dogjë. Ishte fatkeqësi që ndodhi. Tani, Pallati Rinis e dini ende pronësia është problematike, qoftë agjensioni i privatizimit i Kosovës, qoftë menaxhimi i komunës, po herë do kur do të rregullohet ajo sallë universale dhe ai do t'i plotësonte absolutisht gjitha kërkesat. Do të kemi durim, s'kemi që bëjmë. Këto ambiente janë si janë me elemente periferike dhe s'ka nevojë të merremi, do t'ja japim substancën, thelbin atë që duhet. Librin, autorin, përkthyesin, bibliotekat, lexuesin. Unë do të ndalesha të një fenomen interesant. Mu më rastisin palajrë librit në Paris të atakoj kryeministrin e Francës. Edhe në shkruan të libra në një stend, botuesi i tij. Një libër me titull shumë interesant. Njerëzit që lexojnë. Domethënë kryeministri është njëri i letrave, i librit. Edhe e mora me dedikim, kur u ktheva, e lexova, la pa tekst. Merret një Francë, çfarë niveli është Franca, merret me problematikat e lexueshmërisë në bashki lokale, lexueshmërisë në shkollë, e formimit familjar, formimit në universitete, formimit gjithkund. Domethënë, ajo Francë që problematizon shprehinë e leximit, se është shumë e rëndësishme shprehja e leximit. Edhe mandej ne çuditemi jo me PISA, jo me këto lajme, me këto këto. Ato kështu që domethënë ka burimin e kanë. Ato jemi ajo është e qartë. Pikërisht ky panajër që bëhet në Prishtinë, bëhet si bëhet, ka rrit ta sensibilizoj lexuesin, ta pres, ta mirëpres, domethënë. E din që bëhet në fillim të qershorit, është tradit, dhe natyrisht nuk ka konkurrencë, përkundazi konkurrenca e ndihmon. Me fjalë aktivitete të tjera, festivali Polip që është dyja para panajiri e sensibilizon edhe më shumë, ose Prishtina lexon, këto e ndihmojnë domethënë. E ndihmojnë lexueshmërinë, e ndihmojnë vizitueshmërinë, edhe kjo padyshim që reflekton në një krijim, në një traditë të tashme, sepse një mirë, nëse po supozojmë që traditë ka, po ndalim te një fenomen tjetër u përmend në hyrje. Ja ka bon vetë duhet me folë, që Dulla ka folë, si t'ishte naj, mëse merë për të keq Dull, po çështja është, tha duhet kemi durim. Kjo është një problem esencial, është e vërtet se kalon kjo bëhet mirë, po është një gjë tjetër që po është më vërtet, kalojmë edhe ne. Mendoj që 20 vjet pas luftës, ka ardhur ky moment që këto gjëra duhet mi trajtu si prioritet, je kryeqytet, aspirojmë të jemi pjesë e familjes evropiane, aspirojmë të thojmë kemi drejt bëmi antar të BE-s, kemi nënshkruar këtë marrëveshjen për kulturë, jo, Evropa kreative, e gjëra tjera, po. Këto janë elemente themelore, kjo është shumë themelore, kjo çështja e infrastrukturës. Unë shfrytëzoj rastin pasi që është panajiri 20 vjetori o jubilar. Çështja e infrastrukturës është unë plotësisht jam këtë pikën bëhet maksimumi, krejt ato shihen. Por kjo Kosova jonë, sado që është e vogël, sado që është e varfër, e ka një përparësi shumë madhe, është super kreative. Edhe është gjyna, përdorë një fjalë krejt popullore, gjyna, mëkat, që ky kreativitet më majt me një hapësirë të vogël. Edhe për këtë arsye s'pëdhem, në rregull me majt fjalime, në rregull me fjalë të mëdha. Po si që ka thonë këty në heraj që mas t'ja përmenin në emrin, të kalojmë për fjallëve në vepra, sepse ne du t'a kemi këtë hapësirën, se ky panajër të bëhet me vërtet ngjarje kulturore dhe mos ngel, domethënë vetëm të kufizohet si ngjarje ku libri shitet sepse ta imponon hapësira. Hapësira ta imponon me kriju këtë idenë,
hapësira vogël, do në zvoglu, ato stendat, ato gjërat, edhe në vend se me shpërthy kreativiteti. Kosova e ka këto. Për shto po e them, Abdullahi takon një brezi ku i ka marrë të gjona me dorime, duhet bëhet mire, po ky brezi, këndoj herë harroj që i kanë bëhet sa vjetë, thamë brezi ri, po brezi më të ri se ne s'ka durim. Albatros, po flasëm konkretisht, kur thëmë durim, unë mbështetim diçka. E kam kalu moshën tënde, çka është durimi? Durimi, qeveria jonë ende Sallon du Livre të Parisit se ka pagu. Unë kom marrë kredin janar për me pagu dhe prapë kam durima. Buse kesh 6.000 euro kesh që i ke dhënë për shtetë tënë me shkëllqyri në Paris, kjo është durimi. Prapë kam durima. Edhe kjo panajre që u hapsot, ende s'ka dhënë asë një që darkë se nderë në logarin e shoqatës, as nga komuna, as nga shteti, as kush, as nga botusit. Por u bërë një hapje spektakolare. Kjo është ai durimi që po e thema. Se për të krijuar një traditë, për të krijuar një megjithatë, mos merremi me elemente periferike, se ne kemi eksperimentuar tek e fundit, ke pasur në sallën nitatori. S'vjen vizitori. E kemi ambientet në Shkabaj. Ambiente të shkëlqyeshme. Nuk shkon kurkush. Shkon kurkush. Prandaj jem ndarë në një vend ku mungesën e infrastrukture plotësojmë me vizitëshmërinë dhe do të jesh më pragmatik. Këtu është problemi i durimit, që po thëmë, edhe detyrimisht duhet merremi me substancën, me problemin kryesor, me produktin libër, jo një kat, jo 2 kat, jo 2 metra, jo 7 metra. Prandaj kemi durim, këtë drejtim, flasim... Kjo që është që është adresu për herë, vazhdimisht, sepse çdo vit jemi përballë edhe e dim që kemi politikat këqija kulturore të cilat nuk vedisohen se duhet bëhet një sallë e librit, një sallë ku bëhet panairi, duhet bëhet një vend ku ta kemi edhe teatrin, edhe operën, edhe gjitha këto mendoj që edhe janë konsumuesi si debate këto tema. Sepse Albatrosi ka drejt plotësisht, mirë, po problemi është që ne vetëm flasim, nuk veprojmë. Këta që flasin ishin në hapje edhe kohëve të fundit janë gjithnjë ma shumë në rolin e autorëve. Po flasë për tendencën që politikan të shkrujnë sa ma shumë libra edhe trendin që të kalojnë ose të fillojnë të trajtojnë vetë si shkrimtar nëse brenda komunitetit tuaj nuk trajtojnë si shkrimtar të mirë fillë, si e vlerësoni këtë trend? është të vërtet, po është një fenomen global që nuk po ndodhë vetëm këtu në Kosovë, ose rastësisht lexova në një artikull kësaj pse politikanët janë shkrimtar të këqij. Edhe pse ndoshta librat e tyre shpeshherë bëhen bestseller, kemi raste ku e diu, sidomos në Amerikë, kandidatë të ndryshëm për zgjedhje presidenciale i kanë përdorur librat e tyre në fakt për punë fushate elektorale. Edhe ja kanë dalë. E dim që libri shkruhet në fund, ka funde i karrierës politike. Sepse ndoshta atëherë pikërisht njeriu mendon që dëshiron të lexuar. Mirë po te ne po ndodhe kundërta, ende disa nga politikanët tanë pa e përfunduar karrierën e tyre politike, e kanë një lloj ngutije, tulen të shkruajnë libra, nëse i shkruajnë, sepse kemi raste kur ata nuk i shkruajnë, mirë po paguajnë njerëz të cilët të shkruajnë biografinë e tyre, madje japin para të majme. Më kujtoj që problemi është pak i egos, e para, e dyta është që ata dëshirojnë të krijojnë mite nga vetvetja, nëse nuk kanë arritur që ta mitizojnë vetveten si politikan për së gjalli, me politikat e tyre, me arritjet e tyre, me gjithçka që kanë bërë ndoshta pas para luftës, pas luftës, varet kush çka ka shkruar. Atëherë mundon të përjetësojnë vetveten dhe natyrisht tash ai versioni i tyre i të vërtetës, unë mendoj që është për diskutim. Versioni i tyre të vërtetës. Sepse vërteta ditë jetë. Në fillim e përdore nocionin autor, se nocioni autor dhe shkrimtar nuk janë nocionet barazvlefshëm. Nocioni shkrimtar rëndom lidhet me artin letërsisë. Në dikur që shkruan poezi, prozë, dramë, eventualisht skenar filmi. Gjithka që ka të bëj me artin e letërsisë. Këto gjitha janë zhandre ndryshme brenda shkallësisë artit e letërsisë. Ndërsa autor është dikush që të fillu prej librit të matematikës e deri te manuali për raketa. Në këtë rast njerëzit që shkruajnë, që të nxjerrin libra të tillë, flasin për politikanë, është ky fenomeni tjetër, është ghostwriter, angazhon një ghostwriter, një shkrimtar i fantazm, është një shkrimtar profesionist, i cili kalon një pjesë të kohës me personin fjalë, ai shkruan librin, duke u bazuar në bisedat që ka pas me personin, dhe në fund emri i tij nuk del, po del emri i kësaj.
Kjo është një realitet që në botën perëndimore dihet ky fakt. Personi që ka nxjerrë librin nuk pretendon që ai është ulë dhe ka shkruar vete, përpos në raste të rralla kur dihet që personi në fjalë ka pas një shkallësi, një mjeshtri para se të bëhet politikan. Këtu te ne, edhe kjo vrejt pak a shumë edhe të hapja panajit, akoma ekziston ajo ideja që po e shkruva një libër i tregoj dikuj që jam i mençur. Me vetë faktin që kemë rrit diçka në karrierë, dikush i vetveti ju tregon, domethënë që je i Zoti, i mençur, i shkallët e tjera. Dhe si tha, Ilirja është një rend natyror i gjërave, do të thonë që librat e tillë ku shkruhet për një përvojë jetësore, shkruhen ose pas përfundimit të karrierës, kur e kanë përfunduar dhe tash reflektojnë mbi gjën, ose pak para se me pensionohesh, para se me vdekë, si thotë populli ynë. Përndryshe këto në meset tjera nuk ka sens edhe kjo krijon një farë lloj, tash unë jam i thtarja asaj që njerëzit janë të lirë në zgjedhjet e veta dhe kush jam unë apo kushdo prej nesh që thotë s'ban, por duhet gjërat të quhen me emrin e vet, me emrin e saktë që e ka. Fakti që sot ka lloj-lloj libra, pej librit receta deri në manual për PlayStation që konkuron në stand, se secili ka lexuesin. Ndoshta këtu, Albatros kisha përjashtu vetëm rastet kur shkrimtarët apo gazetarët apo publicistët më vonë janë futur politikës. Kemi raste këtu, edhim është Beton Suroj, publicisti, gazetari. Në Shqipëri kemi Ben Blushin, një autor i mirë. Kështu që kalimi ndoshta nga shkrimtaria në politik, disi edhe kuptohet. Vetëm është një problem funksional aty i lirë, se duhet me vendosë cilën kapele ke. Unë kam një problem funksional me këtë fenomen. O vendosje politikan, o vendosje shkrimtar. S'mund të jesh të dyjat. Nuk mund të jesh se në momentin kur e nxjerr një vepër, tash ti mund ta quash si dush, unë jam i thtar i lirisë deri në ekstrem. Por ti e nxjerr dhe thuash vepër artistike, ti e përdor në kuptimin që ta promovosh një ide të caktuar me sulmu dikën, do të vija ndarëse mes artit dhe propagandës aty është shumë e hollë. Është një vijë shumë e hollë, është një vijë shumë e hollë, cila çka është njëra edhe çka është tjetra. Kështu që unë jam një thtar i dizit. Kujtoj që duhet të relativizohet kjo që me diktat nuk shkruhet. Cili shkruan çfarë dëshiron. Mos futemi në këtë temë. Mos futemi në këtë temë sepse çështja e krijimit është çështje shumë individuale, shumë personale. Kur nuk e pyes një autor, kur mos jep të shkrimin, kur se pyes pse ke shkruar, pse se ke shkruar, ku është qëllimi, si është qëllimi, e shikon vlerën, ke interes ta botosh, ke përgjegjësi ndaj lexuesit, ke përgjegjësi ndaj tregut, ke përgjegjësi ndaj faktorit ndërkombëtar, sepse ato botime që botohen këtu nuk shkojnë në Paris për ti ose në Frankfurt vetëm për turizëm, aty shkojmë për të treguar se kemi edhe një letërsi, kemi poezi, kemi romanin, kemi lidhjet me botën, i përkthejmë gjërat që sot janë dalin para një muaj ka dalë libri në Paris, unë kam sa ajo është mirë. Këtu është problemi, prandaj nuk jemi përjashtim edhe duhet këto trende, këtu të bisedohet, kur kujtoj që këtu filloi debati. Letërsia e mirë, qoftë e trilluar, qoftë jo e trilluar që ndan gjithë bota, duhet ta ketë cilësinë, cilësitetin. Kush e ka shkruar? Është politikan, është kësaj partie, unë nuk di që ka letërsi të Partisë Socialiste dhe letërsi të Partisë Demokratike. Letërsia është letërsi, është gjithë në botë. Është letërsi. Edhe nuk mund t'i privohet drejt askujt. Natyrisht i përdorin bryllet, i përdorin mekanizmat, i përdorin mediat. Kjo është temë tjetër. Kjo është temë tjetër. Prandaj me reagimin në opinion, për shkak se nuk e di a ki këtë përshtypje, por njerëzit kanë fillu që ato që quhet letërsi ose veprimtari botuese ta trajtojnë si alternativë për atë që do duhet ishte tekst zyrtar. Njerëzit historinë e kontestojnë, librin që mësohet historia në fakultet me to dhe blenë histori që shitet në librari. E njëjta është për teori politike, e njëjta është për shumë çështje të cilat janë do duhet tjetërku diskutohen ose do duhet ekzistonte në versioni qëndrueshëm. Vetëm një pikë unë jam pajtim me Abdullahin të çështja se nuk duhet asnjëherë me akuvizu askujt drejtën më shpreh si dëshiron më shpreh. Unë jam i thtar i kësaj deri në fund. Por, unë jam i thtar i kësaj deri në fund. Mos krijojmë këtu paçartësi. Unë besoj në atë që sot njerëzit duhet shprehin dhe falenderoj Zotin, falenderoj universin, ç'është do, çfarë do të besojnë njerëzit, që jetojmë në një kohë ku njerëzit më në fund janë të lirë.
mu shprej si dojnë mu shprej, me shkru si dojnë me shkru, çfarë që dojnë. Por t'i çujmë gjërat me emrin që e kanë. Arti është art, letërsia është letërsi, është tjetër gjë, propaganda është tjetër gjë, ajo non-creative, non-fiction që i thojnë anglisht, është krejt diçka tjetër, është diskutabile, është letërsia, është letërsi, pra ato që është creative, non-fiction, dhe me thonë, diçka jo e trilluar, po që megjithatë është kreative, memoare, të gjitha ato duhet me pas një elokvencë, duhet me pas një shkallësi të shkruar, një qartësi në mendim, ndoshta pak edhe nuanca poetike, krejt ato do të thonë janë rregulla, po duhet mi qujt me emrin që e ka. Për do unë jam krejt në rregull, ke një karrierë politike, 20-30 vjet, e ke përfundu, i kthehesh artit, duhet mi lënë, duhet mu zhvesh pi atij bagazhit bindjeve tua që ti ke, edhe tash ato mja imponu lexuesit me zor. Është tjetër gjë kur përdor me zaten ai mekanizëm, me ta figura letrare, ka autor që janë shumë të shkallët, jo gjithë politikanë s'din me shkruaj, atë ta bëjmë atë dallim. Por në përgjithësi duhet mu zhvesh pi këtij bagazhit politik që e ke bardhë në zyre, e ke vesh petkun artist, nëse dëshon të jesh i pranueshëm pe të gjithëve. Në këtë rast, nëse një ish politikan bëhet shkrimtar dhe nxit një rival të vetin, jo vetëm t'ja lexoj librin, por edhe t'ja jep dorën në kuptimin e asaj të shkallësisë, qartësisë mendimit, atëherë është një muhabet tjetër. Nuk ka ndodhur, domethënë, nuk ka ndodhur. Më shumë Ben Blushin e kam mik të mirë, koleg, por për shembull librin e tij të fundit Kryeministri nuk kam mund me lexuar. Gjithë librat ja kam lexuar, librin e fundit Kryeministri nuk kam mund me lexuar sepse ajo ka mund të thotë shok, këtu nuk kam një agent tjetër këtu dhe në rregull është. Do në është këtë qartë, po mos prit prej që një diçka që ti e ke je ngarkuar emocionalisht me atë gjë, thush kjo tash është letërsi, ose është diçka tjetër. Pikërisht në ato që disa e quajnë publicistik, Albatrosi po thotë është shumë afër të qenit propagandë klasike, duket që vazhdimisht i kryesojnë listat e bestsellerëve. Pikërisht ky tip i autorëve qofshin në vendor qofshin të huaj. Po, vetë fakti që vitin e kaluar çmimi Nobel, ju dha një këngëtaret. Unë mendoj që ka thyer shumë mite edhe shumë stereotipe, sepse i është dhënë me arsyetimin Bob Dylan për kontributin e tij në lloj historie edhe poezi gojore, sepse këngë natyrisht këndohen, apo orale që quhet ndryshe. Prandaj edhe sa i përket zhanreve nuk ka shumë dallime kjo. Gjithashtu kemi rastin edhe të Svetlana Aleksejevich, e cila fitoi çmimin Nobel për librin Zëra nga Çernobili, që është një libër i jashtëzakonshëm. Në radhë para ishte gazetare. Dhe libri bazohet në intervista të vërteta, domethënë 300 intervista me njerëz të cilët kanë jetuar në që është gazetari e mirë. Po, absolutisht. Është problem sa është letërsi. Model, po, tani sa është letërsi? Gazetari e mirë është, top është. Ndoshta më tepër hyt në zhanrin e publicistikës, megjithëse letërsia është shkëlqyer. Megjithëse nuk gazetaria e mirë është letërsia e shkëlqyer. Gazetaria e mirë është letërsia e shkëlqyer. Çdo gjë është e mirë. Reportazhi i mirë është tregimi i jashtëzakonshëm, reportazhi i mirë, se i përshkruan, këtu është problemi profesional. Te Svetlana Aleksejevich e ka trand botën Svetlana Aleksejevich me ato rrëfime. Meri të 3 librat e saj që merren, njëri me Çernobilin që është diçka pse ka përjetuar njerëzimi kur. Edhe me ato rrëfime rrshethe shumë, ne jemi njerëz që më thonë janë mishi e kockës si thuhet, po sa herë kam çajtur në redaktim të atij teksti, s'ta përmendjen. Humbet ajo përkatësia, a janë bielorus, a janë rus, a kemi kundërshtara, si kemi kundërshtara në paranojë, po është letërsia e birfill. Është njerëzorja, ka përjetuar diçka që nuk ka ditë njerëzimi çfarë po ndodhet me atë kataklizm. Ose ke dëshmitarët e fundit të atyre femrave që aktin patriotik ndaj atë dheut e kanë dëshmuar luftën kundër fashizmit. Ne habitemi ato shpirtra që sot jemi në liri, se mos fitonte, dhe me thonë, kundër fashizmit, ne ende ishim në mbretërinë serbo-jugoslave. Ende ishim, mbretëri ishte Kosova, analfabetet do t'ishte, dhe me thonë, jenë lëvizit ato. Dhe është letërsia, qoftë gazetari, qoftë Bob Dylani para 2 vjetë, se i sigure mori vjetë. Edhe, mirë po, kam lezuar shumë intervista të rastit të ti, fenomenit ti pse, po të ke fundit edhe Hoberi ishte këngëtar ishte.
Po Iliada dhe Odiseja ti janë... Po, është një gjë që do të thonë të Svetlana, të shkilibri sa e arritura, dhe kjo është një gjë që ja vlen dhe ndërlidhet me temën që ceke. Ajo e ka zhvesh vetën për ngarkesës emocionale, pra ato ka mundur të kryej ato rrëfime ka që të bukra, sepse këtë problem ka shkrimtari. Nisëmi për përjetimin që kena pas para 20 vite ne, kur kemi përjetu dhe tash kur nisë me folë, zdin si me thonë, qysh me thonë, edhe ajo ngarkesa emocionale që ka ndodhur të autorë shumë të mirë, kanë nxitë që produkti me dalë diçka që s'ke mujt me lexu. Autori mirë zhveshët për ngarkesës emocionale që e ka, edhe e jep rrëfimin në mënyrën si kish me pa një vëzhgues jashtëm. Kjo është mënyra se si Abdullahi apo unë, që s'kam qenë kurrë në Çernobil, mune me u lidh me atë, sepse ku di gjonë e që ka ndodhë. Po, nëse ajo ma jepa ngarkesën emocionale të vetën, si njëri që ka aty, unë thamë kodërë, se tu s'po munde me pa këtë gjë si e ke pa ti. Edhe kjo vlenë edhe të njerëzit tonë, të autorët e ri tonë, po edhe të këta personazhet që i përmenë ti. Rregull është. Do të doja pak ta plotësoj të laboratori kriju, se ti e shkriptare diçka do të thotë. Qofse është kryevepër botërore lufta dhe paqja e Tolstojit, është magjia e tij që prej 8.000 faqeve ka kaluar një herë 4.000, prej 4.000 në 2.000. Domethënë është vetë shkrimtari ai që redukton edhe bën tekstin të jashtëzakonshëm, e bën s'ka përsëritje të krejt ato rrëfime të Svetlana Aleksievich, asnjë nuk është i njëjtë me tjetrin. Nuk ka përsëritje. Gabimi më i madh të shkrimtarit të sot që është përsëritet brenda veprës vetë 10 herë. Edhe është krijohet monotonia dhe mandej s'kam lexues, po natyrisht s'mund të ketë lexues, sepse lexuesi ka ecë shumë përpara. Ne sot kemi një lexues shumë ndërgjegjshëm, i përcjell trendet botërore, lexon anglisht, lexon. I ke internetin, i ke gjitha. Ktu është problemi, nuk mundesh të shesësh se tu dush për Google atash lexuesi, një lexues i cili është ka formim, është informuar me gjithë botën dhe po që se ti nuk je në korrent, nuk je në rrym, nuk je në prurje të reja, ti je i demoduar. Kryeministri tha brezat kanë thonë shkruni se del në dritë, edhe pse jam i sigurt që kanë thonë bash ashtu, por pyetja është, a vërtet kemi shkruar ndër breza? Një prej problemeve që hasim është që s'ka burime, që s'kemi shkruar sa duhet, që bazohemi ndo gojdhana, ndo tregime, poshtë përpjet edhe a ka filluar me ndryshu ky trend? Njerëzit apo shkruajnë më shumë edhe apo evidentojnë më shumë? Po, është e vërtet, nëse flasim kuptim të faktografisë, ndoshta kemi shumë gojdhëna mite për cilat ne flasim shpeshherë përmendsh, mirë po, kjo nuk do të thotë që nuk kemi lënë gjurmë, qoftë me libra, domethënë, po edhe në ato akademike, të cilat na mungojnë, të cilat fatkeqësisht sot ndoshta gjenden nëpër arkivat të Vatikanit, nëpër arkivat të botës, se nuk i kemi ne këtu sot, edhe kur na duhen të citojmë, sidomos për histori, për identitetin, për trashëgimin tonë kulturore, letrare të tjera. Por në anën tjetër mendoj që kjo tendencë ka ndryshuar për të mirë dhe po shkruhet. Tani, ajo çfarë shkruajmë, përmbajtja, natyrisht që është diçka për cilën ne këtu mund të diskutojmë bashkë, po botohet shumë. Jo gjithçka që botohet e kalon atë pragun e cilësisë, domethënë është e mirë, ka botues shumë të mirë, ka botues të cilët ndoshta thjesht paguhen për ato libra të cilat i nxjerrin dhe nuk lodhen shumë për cilësi, kështu që në këtë aspekt mendoj që qëndroj mirë, nuk jemi keq. A e balancon tregu këtë punë, ofertën edhe kërkesën, apo vazhdojnë me diktu botues ose faktor tjerë? Tregu është regulator natyror, ajo ku do në botë ka ndodhë edhe të ne, edhe ne mund ta vrejmë këto në 3 gjëra. E para, Abdullahi thë diçka shumë drejt, njerëzit lexojnë anglisht. Letërsia anglofone, të përkthesh letërsia anglofone sot nuk është që në kuptimin biznesor është mirë, sikur që e nda ndoshta para 10-15 vitesh. Sepse sot e lexojnë njerëzit direkt në anglisht, mund ta marrin në formate ndryshme, EPUB, PDF, kopje fizike, besa është edhe më lirë se kopja që e blen në përkthyer në shqip, me një përkthim ndonjëherë jo çdo herë përkthimi i duhur. Ndërsa letërsia e gjuhëve tjera, të cilat ne nuk e flasim, për shembull si frëngjishtja, italishtja, gjermanishtja, portugalishtja, spanjolishtja, domethënë kjo ka një
ka një kërkesë për këtë letërsi, sepse mundësia me lexu në gjuhën burimore për ne që jemi kryesisht anglishtofólës është ma problematike. Tregu këtë e ka fillu me rregullu vetë. E dyta të çështja e botimeve, njerëzit botojnë, po jo çdo gjë që botohet më rrinë te lexuesi. Aty ka një rrugë që është shumë e rëndësishme dhe unë jam thtarja asaj që ka ndryshuar kohrat. Para 40 vitesh, 50 vitesh ka pas një botues në botën Republikën e Shqipërisë, ka pas një botues në atë kohë Ukrainën e Kosovës, ka pas monopol, nuk kanë pas njerëz shumë zgjedhje, botuesi e ka kry me marketing, me të gjitha, sot kohrat kanë ndrru. Sot autori duhet më angazhu, dhe autori duhet ta flet. Sot këtë ditë kam lexuar një prej shënimeve të Coelhos, e cili thotë se problemi i shkrimtarëve është bashkëkohor, është që mendojnë që janë shkrimtarë të viteve 30-ta, eventualisht viteve 50-ta, që nëse flas me i gjuhë që më kupton Mileti, unë jam shkrimtar i dështuar, ideja e grandiozitetit. Sot kanë ndryshuar kohrat, sepse filmi e ka bot veten, filmi e ka ndryshuar letërsinë, kjo është fakt. Filmi, sidomos serialet filmike, ajo fuqia të rrëfyrit, që ajo është një lloj letërsie, shkruhet. Fuqia të rrëfyrit deri në detaje, futja e imagjinatës sot me këto efektet e ndryshme deri në gjërat që përpara as kemi mundur me imagjinu e kanë ndryshuar letërsinë. Sot nëse kërkon rrëfime të bukura, si gjen letërsi moderne, sot letërsi moderne gjen mendime. Mendime të cilat autorët e ri arrin mi fut në funksion të idesë letrare. Rrëfimet e bukura i ka marrë filmi, dhe kjo është e natyrshme. Ndërsa te pjesa që e fthet e letërsia jo një gjë duhet me thonë që është fakt. Ne alfabetin e kemi në 1908. Me faktin që alfabeti jonë fillon në 1908, edhe me faktin që i duhet natyrshëm një kohë që kjo alfabet dhe mu pranu për njerëzë, se nuk është që 1908 ata kanë vendosë automatikisht është pranu prej të gjithëve, ajo ka një me gjatë ka kalu një periudhë, me faktin që letërsia jonë shpërthen vitet e 60-ta, 70-ta, kjo të regon të gjitha. Në historinë e letërsisë kemi të mangët. Duhet kundërshtoj. Kemi të mangët. Jo është dhe... Pse duhet kundërshtoj? Hajtë dëgjojmë, do të kundërshtojmë përsëri. Ne kemi alfabetin latin, kur e kanë turqit alfabetin latin? Një 15 vjetë ma vonë. Po, 1923. Pa të lutëm tash, mos me kësa... Mitëm i të atë turqit kanë shkru në spanisht. Po kanë shkru në alfabet arabe, na kemë shkru në arab, kemë shkru në grek, kemë shkru në latin. Nuk është domon që kemi shkru që ka qenë letërsia, jo. Nuk është që ka qenë letërsia, jo që kemi shkru në. Herë me kalume të kam ragu, sot po të ragoj. Po mirë të ragu, të këtu për mi ragu njëri tjetër dhemi. Atëherën ku pas kulturë, për mi ragu njëri tjetër dhemi. Turqit e kanë nobelistin, e kanë. Bile dhe autorin e himit e kanë shqiptar. Mirë të gjuhën e vetë e kanë 600 vjetë shkruar ata. Turqit e kanë 600 vjetë shkruar gjuhën e vetë. A kanë shkruar në alfabet osmanisht, a kanë shkruar alfabet latin, po në rregull. Bizunku ka 1555, nuk është traditë e parë, është libri i parë. A ka qenë letërsia, s'ka qenë letërsia, jo. Po në rregull. Herën e kaluam kam tregu kulturë, s'kam reagu, këtë herë po të reagoj. Ti reagove nuk është që thënë ai gjallë, s'ka problemi, ti reagove, po nuk është që thënë ai gjallë. Nëse është shkruar ndërbreza, a kemi mbrin në stadin që tash po shkruajmë pak si tepër edhe po botojmë pak si gjithçka. Kompenzojmë gjëra. Shko, mës paku i takon të atakohet letërsia. E qartë, nuk është ideja me ataku. Mas pak të atakohet letërsia. Te ke funit është letërsia është punë qefi. Punë qefi. Legjitime. Punë qefi, botimit, s'ka të botuesi që e paguën, s'ka problem, ka dhe botuesi nuk i interesan ajo, ka dhe botuesi, prandaj është pluralizëm, se cilë e gjenë vetën, dikush e bën një darësëm 10.000 euro, dikush e bën 100.000 euro, dikush s'bën darësëm hiç, martohet, pa darësëm fare, kështu që këto janë gjëra që nuk dënjon të merren me këto. Do është problemi tash te konkurenca, qofse po e përmeni vazhdimisht Francën sepse jemi rrjedha 2000 romanës brenda vitit botohen në Francë. Çfarë konkurrencë 2000? Mas një viti qofse nuk jenë rrjedha, po veç titujt e romanëve s'është mund me mahanë është letërsi e madhe, është frankofoni 300 milion, na jemi 3-4 milion, 5 milion me problemet ndryshme, me infrastrukturë katastrofale, me diplomaci kulturore kurkun. Ishte fest, ishte hapje, duhet flasim dhe ta pranojmë si të mirëqenate, se probleme ka sa dush në aspektin e qeverisë.
Spektimin e qeverisë, të ndamja e fondeve, të mbështetja e librit, të blerja e librit. Skandaloz është kjo. Po, duhet durim, që po them durim, se nuk zgjidhen gjitha gjërat brenda natës. Nuk zgjidhen, është e pamundën. Është e pamundën, prandaj Panajiri është një vend ku shihen botues të mirëfill që kanë një vizion, që do të ndihmojnë autorin, do të ndihmojnë lexuesin, se japin zbritje, heqin nga vetvetja një pjesë të përqindjes për të lëvizur, sepse mos mendojnë njerëzit që sot bie fjala i shes 500 euro libra dhe tash do 500 euro shkoj lokalin e parë dhe i bëj rushkumlla. Jo më 500 euro blet drejt më një herë të një autori tjetër. Është puna e vizionit, ha. Ky shkrimtari francez François Henri Désirable, që vjen mas nesër, sa ajo është dashur me qenë në hapje, po kishte një aktivitet në Paris ditën e nesërme dhe ishte pamundur të vinte. Do të habiteni me çfarë fenomeni do të gjej ai Kosovën. Kosova nuk është përjashtim nga Franca, nga Gjermania, nga Anglia, nga askund. Në korelacion statistik të banorëve, ne jemi shumë rregull jemi. Problematikën që ka këtë romanin që ka trënë Francën vitin e kaluar në Andorë, ishte nxjerrjen e ngushtë të Gonkurit, dhe Gonkuri nuk ja dha për shkak se e lakon pak fenomenin e Gonkurit, Akademisë franceze. Ai do të habitet në Prishtinë, se atë tematikë unë kam lexuar në 1976. Domethënë, jo vetëm unë, po edhe brezi që thot ne brezi i ri. Shiko, ne kemi qenë rrjedh në vitin 1976, 77, 78, 10, të njësë, ato s'ka do drastisht, as demonstratat të drisht, as burgjet, as kjo gjendje që ka arë sot, sot edhe Daudemaku t'i thash. Shiko, ne kemi veteran të luftës, po kur s'na pranojnë që kemi edhe veteran të librit. Kemi edhe veteran të kulturës. Kemi edhe veteran të kulturës. Jo veç me veteran me një muaj e me 5 ditë, veteran që një jetë ja kushtën librit. Këto do të jemi realist ndaj kontribuesve, sepse thonë para automatikve se kom nërë kur librin. E kom afirmu ku do qoftë në për Panajiri, jashtë e mrenda, gjitha bile, 1995 në kom shku Bundestagut, hiqni sankcionet kulturore për librin, se nuk në lejonit marim pjesën në Frankfurt. I kam shkujt Bundestagut, i kam gjitha dokumentet. Herë do kur i shkuj kutimet, shërmgutesh, po pranajete që tha, po ke ko. Po kur të botohen shkresat e Bundestagut në 1995, apo shkresat e 1996, që ne kemi kërkuar që Tiranë të filloj Panajiri librit, krijohet shoqata e botuesve, se nuk mundemi në thundrën e çizme serbe të bënim këtu, edhe si rezultati i saj u bërë dhjetor në 1998 Panajiri i parë. Është 7-8 muaj është diferenca mes Panajirit Prishtinës, së si vetë kremton 106 vjetorin pavarësia Shqipërisë. Këto është problemi. Këto është problemi. Ne jemi vizionarë këtë qenë. Po, është vërdet, Prishtina ka traditë dhe në organizim Panajirit, edhe mua më pasi që një pjesë kohë se kaloj në Tiranë dhe ndodhë në diskutime me njerëz intelektuale atje, ka një talem, në vitet unë jam shkolluar në frymin e fundit viteve 70, viteve 80, ne në atë kohë letërsinë kemi konsumu me të madhe, gjithçka që unë kam sot si personalitet e kam prej asaj kohë, ma atë idenë që kjo përpos si kam e nabo njerëz më të mirë, kam e nabo dhe shqiptarë më të mirë, ta kemi qartë, pavarësisht ta kemi lexu letërsi që ka ardhur pe autorëve shqiptarë Shqipërisë, apo kemi lexu letërsi që ka ardhur pe autorëve tjerë, me vetë faktin që e kemi lexuar në Shqip, ka qenë përkthyer në Shqip, ne kemi përjetuar si një lloj gjë jo të vogël atë punë, sepse në gjuhën serbokroate ke mundur me marr ku ke dasht, po ta kesh në Shqip një autor botnor, një autor të madh, ka qenë një lloj fitore e vogël shpirtërore, kështu e kemi përjetuar ne. Që përdesa në Shqipëri ka qenë pak më ndryshe, këto janë çfarë nuancat e vogla. Kështu që po e them, kjo Kosova jonë e vogël është e varfër e gjitha, po është super kreative dhe këtë kreativitetin nuk e ka veç sot, por ka të trashëguar. Edhe dallimi me Shqipërinë tash, në kohën kur nominalisht nuk ka ndonjë pengesë politike, vazhdon të jetë në nuanca apo në substancë. Janë dy gjëra. E para, domthonë ne paguajmë faturën e izolimit si shoqëni, edhe kjo duhet me thonë, sa më shumë që qëndrojmë të izoluar, ne do shkojmë mrapa ose do rrim në vend numërar. Edhe ne rrezikojmë kur ndodh ky farë liberalizimi i vizave, unë i frikohem një gjë që mund të më ndodhë, që ik kremi i shoqërisë, njerëzit që mendojnë, njerëzit që kanë ambicie, njerëzit që janë kreativ, kanë frikë që kanë me ik. Edhe, domethënë, kanë me ik dhe nuk kanë më kthy. Që kjo ka ndodhur në Greqi ky fenomen,
ka ndodhur në Kroaci ky fenomen, po ndodhin shërbime të mëdha, po ndodhin në Maqedoni, njerëzit që janë shkolluar, të cilët kanë prit që do japin diçka shoqënisë, ata shkojnë diku ku merr një rrugë më të madhe dhe se lodh kokën për atë punë. Sa i frikohem, që do jetë faktura ekstra e izolimit, se njerëzit janë lodhë dhe... Edhe ka friku kësaj, e harraj e këtë. Edhe ajo është friku që po iket edhe e ka izolu. Këtë janë fenomene që po ndodhin në rajon, sepse njerëzit janë lodhë ti Abdullah dhe në momentin e parë thot ta shfrytëzoj rastin për diçka më mirë. Kështu që izolimi neve po na mon në vend numëro, po përndryshe nuk ka ne dallim të madh me Shqipërinë, ta kemi të qartë. Shqipëria ka infrastrukturë më të madhe që ka trashëguar, për fatmirësisht e ka rujt, ka popull më shumë, që është shumë rëndësi, ka një qasje në media në raport me librin pak më të sofistikuar se në Prishtinë. Këto janë përparësit. Kur po thuaj ka trashëguar infrastrukturën i famshëm ai rasti me Laçin në 97-ën, që i thejnë edhe shkatrujnë gjitha ndërtesat përveç bibliotekës. Se s'kan një me vjetën bibliotekë. Pas reklamave kthehemi me pjesën e fundit të emisionit në atë se janë trendet aktuale dhe si mund të vazhdohet këtu tutje. Gëzoni familjen tuaj me një udhëtim, rregullo shtëpinë apo banesën tuaj, apo investo në veten tënde përmes kredisë personale nga NLB Banka deri në 10.000 euro, pa garantues, pa bashkuamarrës, pa kolateral dhe me mundësi të pagesës deri në 5 vjet. Apliko tani dhe përfito kushte preferenciale në Comfort Card, sigurimin aksidental dhe mbi tërheqje deri në 200% të pagës. NLB Banka. Kemi kthyer në studio, po vazhdojmë të flasim për librin, për trendet të ardhmes fat që Panairi sot ishte dëshmi që ka vizion të botuesit, ku e mbështetni këtë poem? Po vizioni është prurjet që ndodhin, domethënë veprat më të harrira sot në botë të ke shqip se për konkurrencë e botuesve, që nuk jam menazhor, nuk vrapoj të marra drejt e merë botuesi tjetër. Edhe në këtë drejtim, domethënë jam shumë komod ndjehem, sepse kam kriju lidhet me botuesit më të mirë bjefjarët Francës, ose Gjermanisë, ose të Anglisë, ose të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Problemi është të ne këtu në Kosovë, është një fenomen shumë i çuditshëm dhe duhet t'i thuhet edhe opinionit. Është shumë lehtë paraja të shndrohet në libër, produkt të mbushësh depon, po e kundërta është shumë problem. Ai produkt të kthehet paraja investuar dhe të investohet në librin e ardhshëm. Këtu është problemi. Këtu çalojnë bibliotekat e Kosovës, çalojnë bibliotekat e shkollave, besa dhe problemet e blerjes që bën. Unë disa herë kam kritikuar, me drejtë kam kritikuar, s'ka ardhur mirë, po duhet ta kritikoja që blen libra të fotokopjuar. Është shumë e çuditshme në diçka që nuk duhet prishur atmosfera e ceremonisë hapjes. E besoni apo jo që nuk ka TVSH letra që blehet për zyre e për parlament në A4 me letrën që shtypim në libra. Letra që shtypet librat në shtypshkroj i nënshtrohet TVSH se i nënshtrohet gjitha tatimeve të tjera. Ndërsa letra për zyre është material i zyrës. Edhe këtu domethënë i ka favorizuar shteti fotokopjues. Këtu është fatkeqësia. Ka skena kur ti shkon në një lokal që ka fotokopje edhe ai punëtori fotokopjes tregon cili skript për cilin provim është edhe për cilin dush fakultet edhe janë po kredi është bërë me këtë është prish, çdo është prish, siko tenderimi, si mund tenderohet një roman për shembull i Albatrosit tender kur ligji ta detyron çmimin në kopertinë, ku ka mundësi domosdoshmë është abuzimi, fotokopimi, asgjë më shumë. Ka përmirësime në këtë aspekt. Kampane për biblioteka, se shkoj nga njëherë në biblioteka sa do një manifestim, do një qëka sa mi pa. Kampane librat e Buzukut fotokopjuar në le. Ka fitu dikush të derin, e ka fotokopjuar. Të mërshme. Është vërtet kjo, po ka përmirësime të vogla, kisha thënë. Ka rastis personalisht, kam shkuar të fotokopjoj librat e mi dhe më kanë thënë
në njërë nga fotokopit këtu në Prishtinë, kanë thënë nuk guxojmë ta fotokopjojmë sepse është tani ka hyrë në fuqi ligji. Po se i person i njohur, se po të shkoj si student, më njëherë ta fotokopion. Atëherë do thash, po unë jam ky personi, dëshiroj librin tim sepse s'ka më kopje. Mirë po, ma detyruan që t'ua japni dokumenta të dëshmojnë se vërtet jam unë. Do pavarësisht që je figurë publike dhe dihesh. Që më thënë të tema, a jetohet prej letërsisë? Tash, mu jetohet, a jetohet mirë është pyetja. Okej. Sepse menoj që si ky brez në këtë pyetje e bëjmë, a jetohet mirë, se por me jetohet. Po, gjithçysh. A jetohet mirë? Jo. Jo, sepse është, tash unë po flas si pa modesti, këtu do kemi arë me full realitetin, nëse njëri për autorëve më të shitur shqiptar, edhe problema. Është problem. Sepse tregu është i vogël, pavarësisht që ai tirazhi ynë na duket i madh, po tregu është i vogël. Dhe këto fitime nuk janë kush e di se çka. Kështu që në botën perëndimore, po hiç më larg të fëmijët tonë ekziston një lloj tradite ku botues të fuqishëm ndajnë edhe premium, bonuse ndryshme, stimulojnë shkrimtarin. Ata normal, ato i marrin pi burimeve të treta, pi sponsorëve. Këtu te ne nuk ekziston kjo tradit për arsye sepse botuesi është i varur mbi aty në shitjeve. Nëse nuk ke treg shkat shtyn më ul me shkru, përveç motivimit që parashtrojmë pyetjen drejt. Nuk është vetëm ai që shkruan, fillojmë pej botuesit, se raporti shkrimtar-botues është raport simbiotik, është simbioza ajo. Donë çka e shtyn botuesin me shtyp? Me nxjerr librin. Jo me shtyp, po me botuesi, botimi dhe shtypja nuk është e brazileshme. Kërkoj fal. Edhe qa shtyn botuesin me botu librin, pastaj qa shtyn shkrimtarin me shkruar librin edhe me ofru botuesit. Është pasioni. Ne kemi botues cilët janë pasionant edhe dëshirojnë që të bëjnë diferencën. Edhe kjo është këtu në këtë pikë është qëndrona që tha Abdullahi veteran të kulturës, veteran të librit. Është shumë është rëndësishme kjo në botën shqiptare, nuk po flas vetëm për Kosovë, flas edhe për Shqipëri. Ka botues që e kapin këtë dimenzionin ekonomik tjerë, ka botues që janë të fuqishëm sepse kanë edhe veprimtari 2, 3, 4, edhe tash botimi është një për veprimtarive ekonomike që ka kompania, ajo është muhabet tjetër. Në këtë rast, ne kemi botues të mirë, se kur botuesi i mirë, tash mund të takon me folë, sepse botues Abdullahi me foli del që është subjektiv, po si njëri që i shot 2 ante medalë, kur botuesi i mirë i njeh gjitha rregullat, botuesi shqiptar, të fillu pi drejtës autoriale, obligime ndaj shtetit, obligime ndaj shkrimtarit, obligime tjera, domethënë, realisht me fol është goxha punë e sikletshme kjo. As më tepër ballafaqohesh me fenomenin Kosovës, në Shqipëri nuk ekziston, ama jep librin. Amon, kur shkon qevaftore me shku si thua më jep gjysmë 5. Ta kemi qartë, nuk thuhet për librin, ama jep librin. Ma dhuro librin. Libri është me gjithate nëse dhe është një parim, libri dhurum nuk lexohet. Që thu më pas vyt këtë diçka s'ma kish falë. është psikologjike është e. Edhe ndeshta me thonë një gjotë të ky panel mu që kam le për shtypje, sepse të botosh veprat për këthyra është këtë në regull. Të botosh vepra për letërsive që ne nuk mund t'i lexojmë, është edhe më e mire. Letërsia franceze, letërsia spanjole, letërsia portugeze, letërsia bashkore, ruse, bieloruse, këtë në regull këto. është një arritur për kulturën tonë të kemi në gjuhën Shqipe, tituj që sot janë aktual në Francë, ne i gjejmë të botuar në Shqip, atë botuar në Kosovë, për Buzukut, apo për dikuj në Shqipëri, pak ka rëndësi këtu. Po e treta janë autorët vendorë, për shumë unë isha pak në përpanerë dhe pas, për shumë është libri i ri për Ardian Haxhaj, ta shemni se të munja gaboj, Ardian Haxhaj, në kanë zjerë botimit koha, unë kom pas rast me lexu një libër. Ishte vjetin konkurent për çmimin Kadare. Kam lexuar rastin me lexu libra. Ai është një autor shumë interesant. Po ka botuar në romanin romantik, Edhe është një autor që ja vlen mu lexu. Tash për shihet nuk diskutohet se njerëzit kanë shihet ndryshme. Pastaj vitin e përsëri është ky libri, nuk kanë dhënë libër të ri, por është libri ndriçim Ademaj, qoftë ato poezi, qoftë prozë, që kanë zerë që poshtu ja vlen me lexu. Po
Po angazhohem, po ndalim të autorët e Kosovës që mu më kanë lënë një farforme mbresa. Mu nuk më takon me folë për librin e vetonit, se flasin gjithë tjerët, po dhone ka publicitetin e mjaftueshëm ajo, po unë po flas për këta autorë tjerë, dhe këto janë gjëra që kur e ka për vrenë të panajiri i Prishtinës nuk janë punë të vogla këto. Dhe unë inkurajoj njerëzit që ti marrin t'i lexojnë. Kam fjalën për lexues që dëshirojnë me eksploru gjëra të reja. Se njerëzit kanë një shije të caktuar shkon e merr. Ne nganjëherë duhet edhe ta largojmë, ta munjanojmë Modestin. Po marr dy shembuj, Ilirin këtu edhe Valentinën që është pjesë edhe domethënë stafit juaj këtu. Çfarë përmasash ka marrë libri i saj në 2006 të botuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Habitesh. Edhe ka librin e ri shumë interesant, librin e ri poetik, i cili u promovuan në Paris, ka të promovuar këtu. Po, mandej Flutra Mustafa që bet librin e dytë doli, sot libri i saj i dytë doli, sot panajër doli. Ose libri i botuar në frangjesht dhe në italisht dhe në portugalisht i Iliris. Mos të shikojmë sa është gjatë, sa është shkurt Iliria, po është problemi substancës, botosh në harmatan në Francës poezi, nuk është punë e vogël. Po ne çuditë me njerëz tanë, domethënë i marrim si diçka shumë, ose bie fjala dikujt mos i pëlqej sjellja shumë moderne, ose ta them kështu ekstravagante e Albatrosit, po ato janë gjëra periferike, shikoja librin. A ku është problemi këto? Duhet botuesit bëjmë marketing më shumë? Duhet lexuesit të... Mos harrojmë, ne jemi shtet, po ende jemi provincial. Ne do ta largojmë provincializmin, do ta respektojmë vlerën, s'më intereson i cilës parti, kujt është, çka është, i cilit klani, si vlera është vlerë. Këtu duhet krijohet kultura. Si komunikohet me lexuesin. Po flet vepra vetë, sepse pse po e them këtë? Qofse një libër i mirë, një roman. Ilia vetëm më e thonë dy fjalë. Jo, një roman i mirë, se një roman të mirë edhe në Francë po të botohet shkriptaris fiton asgjë. Po qofse e shet ai në 30 gjuhë, 30 gjuhë, nga 1.000 euro janë 30.000 euro. E këtu dhe shkrimtari ynë do të bëj një vlerë, jetë nalet provincë, të nalet në bifjala në Fush Kosovë. Këtu është vlerëmi, ose të nalet në Junik. Si dilet nga Fush Kosovë, ose nga Junik. Është fare thjesht me vlerë, në shumica librave të cilat janë botuar në jashtë, as nuk i kam njohur botuese, dhe më thënë gjithë çka ka shkuar përmes komunikimit, qoftë me dorëshkrime me post, apo përmes komunikimeve me e-maila, edhe besoni që kjo edhe më shumë thjesht më ka motivu për me punu edhe më tepër, sepse vetë fakti që një botues në Paris ta ktheni përgjigje në afat rekord, sepse ta jep një përgjigje se poezia jote është bashkohore dhe do të botohet në kolanën e poezisë evropiane, është e mjaftueshme. Sot ka një shkrimtar, ka sidomos shkrimtarë që njihet edhe gjuhë të huaja, duhet edhe këtë ta themi, ka shumë mundësi që të kontaktoj botues, që të depërtoj edhe të botohet edhe të shpërthej për te kufive kombëtar. Sepse vlera e gjen rrugën e vetë. Nuk ka viza, nuk ka aeroplan, nuk ka mënyra të cilat ty ta stopojnë, ta ndalojnë sukseset. Në është e pamundur. Apo kërkon kjo për shkrimtarit me qenë pak ma shumë se aq, në kuptimin që po duhet me qenë pak edhe tregtar, pak edhe i gjendshëm, pak edhe me i kriju marketing vetës. Që ka në fillim diplomacia kulturore. Franca ka institutin përkthimeve që i mbështet botohen jashtë Francës. Kur i Francë e bën këtë që ka nivel për ne pothuajse pa rreçëm, le ta them. Po diplomacia jonë kulturore, për çka kemi ato ambasada në Paris, në Londër, në Washington e gjitha? Jo, habitim, ajo duhet ka detyrim nga një autor të pak të një autor në vjetë shqiptar të Kosovës, së është më thanë shqiptar më tjetë edhe i komuniteteve, të është mos të bëjmë dalime. Duhet diplomacia kulturore. Diplomacia kulturore kemi zero. Ju lutem, ne kemi oligarkur më të madh Kosovës, ministër të punëve të jashtme, diplomacinë kemi zero. Më falin, është normal ai njeri, po falas hapur, sot kam pas një aktivitet në Swiss Diamond, ishte libri i Bedel Albright, unë kam pas shok gjeneratës normale. Unë kam jetë libri, unë kam bërë historinë me liber, ai ka bërë historinë me marrëdhënie me Rusinë, me tash ka bërë miliarda, në rregull, ti bën miliardat, po diplomacinë kulturore me cilën paguhet nga taksat edhe të mia, ai duhet ta mbështesë. Një shumë keq që them këtë dhe du ta themi. Du ta themi. Diplomacia kulturore zero.
të një njeriu që është një strut është problem me mbrojt. Diplomacia kulturore vazhdon të jetë problem deri këtu, dakord? Ama përgjithësia e individit nuk kanë shkalohet këtu, sepse dhe artisti është individ. Artistët tonë kanë gjetë rrugën Bienalet Venedikut vetë. Tash ajo është ndru një farë atraksionit që delegacioni që shkon në mbështetje është dy herë më i madh se grupi artistëve që shkon atje. Dhe do si tha Iliria, artistët kur ekziston brumi, kur ekziston ideja, ata gjejnë rrugë dhe... 24 personel, dhe me thonë, ministeri, shpërthejnë në këtë rast. Po, letërsia është pak më specifike. Dhe këto përdhem që sot kanë ndryshuar kohrat dhe raporti botues-shkrimtar është raport simbiotik. Sidomos letërsinë kombëtare aty ku krijon autori, sepse kur shkon në letërsi tjetër si autori huaj, është një muhabet tjetër. Në letërsinë tonë kombëtare është raport simbiotik. Ku po aq sa bën botuesi, duhet me bëhet shkrimtari, sepse kohrat kanë ndryshuar dhe kjo mundsinë ta jep. Angazhimi i shkrimtarit e bën diferencën, është diçka shumë e madhe, kjo dhe nuk është punë e vogël. Dhe unë inkurajoj njerëzit, shkrimtarët e ri që të lirohen për kësaj ide se unë e shkrova librin dhe e përfundova, ose unë e shkruaj. Kërkuj si intereson që ti ke shkru, mund t'jesh dhe maj talentuari. Ka plot njerëz talentuar që puna aty në kur sot koha ta jep mundësinë që të dalësh sipërfaqe, ta promovosh atë dhe të ecë. Pse po e them i përmend atë emra të caktuar këtu? Sepse ka plot njerëz që shkruajnë. Unë mbaj mend tek i Dervishi, ndjesi pa shpirtit, që thoshte tirazhi më i madh natë kohë. Tirazhi më i madh i librit 500 kopje, shoqata shkrimtarëve 2000 anëtar. Domthonë 4 shkrimtarë realizojnë një libër. Edhe kjo, këta korhat kanë ndryshuar, nuk është më ajo kohë, edhe duhet me dalë, me promovu punën tonë, me debatu. Këta autorë që përmend janë autorë që kanë thyr ca stereotipet vogla, kanë kriju stil, kanë lexu, kanë pa. Edhe ajo që ka dallon autorin për një autori tjetër, shkrimtarin për një autorit, është fakti a ka zonin e vetë veçantë apo nuk e ka zonin e vetë veçantë. Se që ka pas më shkru, më shkrujmë iluzionin. Nuk ka me dalë një shkrimtar për Kosovës apo për Shqipërisë, apo edhe për kujdo që ka me shkru diçka të re që se ka shkru dikush. Po zoni vetë i veçantë e banë ato, sepse letërsia ka... Në fund të emisionit nuk mund të mos e prekit temën e komunikimit me lexues nëpërmjet krejt këtyne që me thonë, platformave të reja. Albatrosi është mjeshtër i Instagramit edhe i platformave elektronike. Ja vetëm rrjetet sociale. A i përdorni, a janë një prej burimeve për me mritë e lexuesin nëse po si funksionon ajo po? Absolutisht po, e përdori shumë, dhe përgjithsisht mediat e reja dhe rrjetet sociale, kam edhe faqen time në Facebook, po gjithashtu edhe blogun, dhe blogu është një diçka shumë e mirë, dhe aty komunikoj me lexuesit, vazhdimisht i mbaj të përditësuar qoftë me aktivitetet, do të thënë letrare, me botime, me festivale, me lexime, gjithçka që ka të bëj rreth veprimtarisë botuese. Absolutisht marrë edhe lavdata, marrë edhe kritika jo, nuk ka ndodhur deri tani, po përgjithsisht do të thënë është një lloj feedbacku i jashtëzakonshëm. Gjithashtu nëse ka ngjarje caktuar si tani që është puna e panairit apo promovime, është një mënyrë shumë e mirë e marketingut për ta promovuar vetveten edhe veprën tënde. Edhe e shoh që është një trend në rritje. Natyrisht. Është në rritje në fakt. Ti e mjeshtër i kësaj pune. Po vetëm çështja është të janë konsumu tashmë të kemi të qartë. Dhe gjithmonë duhet të jesh në kërkim të formave të reja të shprehurit. Unë e vrej, sepse në mos kur gjë tjetër krijuesit të rrjeteve sociale dëshirojnë me fitupje ti muhabete, ti nuk ke parat mjaftueshme gjithmonë me promovuar. Po sot duhet me ndjek format të reja, unë për vetën time i ndjek këto format të reja, a bëj live në Instagram, cilët është një vish shumë e hollë aty që të mos digjesh, e bartë rrezikun e vetë. Pastaj duhet të dalësh njerëzit të shohin në komunikime, dhe tash kur del në komunikime në debate, ajo për ashtu e ka rrezikun e vetë, sepse kur nuk mund është mja qëllu, kur gjithmonë do të del dikush që nuk ka mu pajtu, gjithmonë dikush ka mu ndjej ofendum për asaj që ke thonë ti. Gjithmonë dikush kanë me dalje 20 statusat sa e live në televizion kundër teje.
edhe ti duhet mi pranu të gjitha ato, është pjesë e kësaj. Sot jetojmë, do më thonë, në një kohë, kur ti keme dalë në arenë dhe je lakurisht, si kanë thonë për para cipidan cullak, e ti fjallë përdorit vjetër, në kretë populore, dhe një këtërsisht lakurisht para ledzusit tanë, dhe jo vetëm para ledzusit tanë, para gjithve, edhe që cili ka të drejtën tash me të ndërhy, me të sulmu, me të korrigju, edhe ti duhet me pranu ato që gjitha si krejt normale. Edhe këtu tash bëhet diferenca. Sa mund është me te kalu këtë, edhe mbi gjithë këta të më thonë ti me mbjetu, bash me shumica njerëzve lodhën. Edhe s'mundet me dëru dikush me shkru kundër, s'mundet me dëru dikush me të sha. Një gjëta kemi qartë dhe profet janë sfidu, dhe shkrimtarët ma të ndaj janë sfidu, dhe njerëz ma të dashën të historisë. Dhe thonë, është një, tash t'i bëj një reklam të vogët librit tim të fundit, njerëzit do të shajnë, edhe do të linqojnë, po në fund do të kryqëzojnë, edhe në fund do të adhurojnë, për për njëjtë atë gjëra për cilat kanë shahet, kanë kryqëzu. Kjo është realiteti ynë, në cilin a jetoj. Edhe shkrimtarët të cilët kanë vlera, këti realiteti i mbjetojnë. Autorët, të cilët jo domosdoshmërisht janë shkrimtarë, janë pjesë përbërëse e tregut, janë pjesë përbërëse e ofertës që ju jepët për të lexu. Atë që doni e mirë është që në Shqip mund të lexoni libra, atë mirë e ju është që të zgjedhni atë që ju tërheq më shumë me që po, sfida dhe probleme ka, po si duket fryma e panairit kanë diku të gjithë mysafirët dhe shumë a shumë ishin të interesuar që pozitivën ta promovojnë edhe keni panairin aktive dhe sot ka fillu edhe nuk ja u prisha disponimin festiv. Duke falendru Abdullah Zenelin, Lirëzajmin dhe Albatros Rexhajn, këtu është lajmëroj, klikun për zonde, shimi nesër miru pafshim.